Policia rrugore e Durrës ka marrë gjitha masat për sezon në turistik dhe një marrëvajtje shumë të mirë për këtë sezon. Tu në zonën e plajit në sajt të prezenzës problematikës një vitin e kalumë dhe falë bashkëpunimit shumë të mirë me bashkinë Durrës, është vendosur dhe po vendoset sinjalistika horizontale dhe vertikale, sidomos për mjetet e transportit publik të shtetave kosovarë, dhe për këtë duhet falenderoj bashkinë Durrës, e cila ka hapur një rrugë paralele me rrugën Pavarësia që përshkon gjithë gjatësinë e kësaj rrugë deri në fund të Plepa për akomodimin e gjithë pushuese dhe turistëve që do vinë në plazhin e Durrësit. Gjithashtu policia rrugore e Durrës dhe sajt kontakte dhe problematika që kanë ngritur një vit më parë edhe për aksin mbikalimi Shkozetit Plepa, jemi në përfundim të gjithë sinjalistikës horizontale vertikale deri me datën 1 korrik mbylljen e saj. Masat janë marrë edhe për Mamina, Zgjiri Lalcit, sidomos nga endi pronar dhe autoriteti rrugor për vendosjen e gjithë sinjalistikës horizontale dhe vertikale. Shërbimet e policisë rrugore me porositë të drejtorit përgjithshëm të policisë rrugore janë porositur nga ana jonë që çdo turist, çdo mjet që do përshkojë akset që përshkon qarku i Durrësit, të mos ndalohen pa shkak dhe pa asnjë shkelje. Janë porositur që të ketë një komunikim qytetar me kod etike me gjithë drejtuesit e mjeteve dhe gjithë qytetarët që përshkojnë këtë aks rrugor për ardhin plazhet e Durrësit. Gjithashtu, edhe në fal bashkëpunimit, edhe me autoritetin rrugor dhe me pushtetin vendor, themi se do jetë një sezon shumë i mbarë dhe shërbimet e policisë rrugore do të jenë 24 orë në punë për të shërbyer qytetarët, për të orientuar, drejtuar dhe menaxhuar trafikun në këto akse. Gjithashtu duhet të na mjekuptojnë edhe të gjithë pushuesit dhe përdoruesit e rrugës që do përshkojnë këto plazhe. Ne jemi në rrugë për menaxhimin e trafikut, orientimin dhe drejtimin e këtyre pushuesve. Kemi pasur kontakte të vazhdueshme dhe thashë që deri me datën 1 korrik atje do të ndryshojë gjithë sinjalistika rrugore, do vendoset me 60 dhe do mbyllen të dy ishit, edhe zgjatimi i ishit në Plepa të Karbon Kastrati dhe mbikalimi i Shkozetit do të zgjatohet dhe nuk do kemi probleme fare si vjet me çarkullimin rrugor dhe menaxhimin e këtij aksi. Në zonën e plazhit duhet të kërkojmë mjekuptimin të gjithë mjeteve të transportit publik që vijnë si të shtetave tonë shqiptare ashtu dhe shtetave kosovare që të zbatojnë sinjalistikën horizontale dhe vertikale dhe të shërbejnë. Gjithashtu duhet të bëjë thirrje gjithë biznesit, sepse sezoni turistik është 24 orë, nuk është vetëm 8 orë, të zbatojnë sinjalistikën vertikale që furnizimi i gjithë bizneset që janë në këtë zonë do bëhet nga ora 23 deri në orën 06 të mëngjesit. Për sa i përket duke parë dhe vështësive që hasëm vitin e kaluar, sezonin e kaluar, bashkë lidhur kërkesave të çarkullimit rrugor që patëm për këtë sezon, ne morëm të bëjmë disa tabela të reja me sinjalistikën e dur për të devijuar trafikun në zonën e rrugës paralele që është bërë përkra rrugës Pavarësia. Është një rrugë e mirë në gjitha parametrat e dhura. Një rrugë që besojmë se dhe mendojmë që 100% do lehtësojë trafikun në segmentin e rrugës Pavarësia, parasysh sepse t'ia lëmë realisht pushuesve dhe turistëve rrugën Pavarësia të lirë dhe të jetë jo më atë trafik që qëndron vjet. Kemi edhe një kërkesë për bizneset, kemi vënë tabelë të re si vjet për furnizimin e të gjithë aktiviteteve që janë në këtë zonë, në këtë segment. Furnizimi do bëhet mbas orës 23 deri në orën 6 parasysh për të shmangur edhe të trafikun në këto krijojnë kaos, krijojnë probleme gjatë furnizimeve. Kjo rrugë është një rrugë e re, ka të gjitha parametrat e dhura, edhe mendojmë se të gjithë akomodimi i autobusave, furgonave 8+1 do jetë një lehtësim edhe për turistat, por edhe për ne, për devijuar të trafik të rënduar. Bazuar shkresave që ne na vijnë është për të gjithë autobusat e linjave, përveç linjës urbane që kemi ne si bashki, për të gjithë autobusat e tjerë do kalojnë në këtë segment. Sa vini kemi ne janë aktualisht 3 vende parkinge në këtë segment, gatshëm për të akomoduar të gjithë autobusët e turistave. Mendojmë se do ketë e kapacitet plot. Rruga e cila ka sugjeruar bashkia që është paralel me rrugën Pavarësia ka gjitha standardet për mjetet e transportit publik që do përshkojnë këtë rrugë paralel me rrugën Pavarësia për tu. Kjo rrugë vjen edhe shmang trafikun në rrugën Pavarësia, po vjen edhe ndim gjithë pushuesve. Është një rrugë me standarde shumë mira, falë bashkëpunimit që kena pas me bashkinë e Shuk,
po vendoset e gjithë sinjalistika në gjithë përshkrimin e kësaj rrugë, nga ura Dajlani që shmangën majtas atje dhe vazhdojnë rruga e gjitha paralel dhe në plepa kur është. Pra, themi se kjo rrugë është shumë e mirë, është me standarde normale për kalimin e mjetëve transportit publik.